إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. Të gjitha falënderimet i takojnë Allahut. Atë falenderojmë ndihmë dhe falje vetëm prej Tij kërkojmë, dhe tek Ai kthehemi me pendim të sinqert. I kërkojmë mbrojtje Allahut të lartësuar nga sherri vetes sonë dhe nga veprat tona të këqija. Atë që Allahu udhëzon, askush nuk mund ta humbas. Atë që Ai e humbi, askush nuk mund ta udhëzojë përpos Tij. Dëshmoj se nuk ka të adhuruar tjetër me të drejtë përveç Allahut të vetëm dhe pa ortak. Dhe dëshmoj se Muhamedi sallallahu alaihi wasallam është robi i Allahut dhe i dërguari i Tij. E më pas, o robërt e Allahut, ju porosis ju dhe veten time për devotshmëri ndaj Allahut, sepse kush i friksohet Allahut, ai e mbron atë dhe udhëzon dhe orienton në të mirat e fesë dhe të jetës së tij të dunjas. Amma ba'd, fa inna khayra al-kalami kalamullah wa khayra al-huda huda Muhammedin sallallahu alaihi wasallam وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Nëbijim, robët Allahut, dini se fjala më e mirë është fjala e Allahut. Udhëzimi më i mirë është udhëzimi i Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Çështjet më të këqija janë risit në fe. Çdo risi është bidat, çdo bidat është devijim dhe çdo devijim është në zjarr. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, walillahi alhamd. O robërt Allahut, friksioni Allahut fshehet tazi dhe hap tazi. Largoni nga veprat e urryera dhe të shëmtuara. Dhe më e madhja e tyre është shirku, taksia në adhurimin e Allahut subhanahu wa taala. Qoftë ato që duken apo ato që janë të fshehta. Dijeni o robët e Allahut se sot është koha për vepra dhe punë dhe nuk ka llogari, ndërsa nesër jepet llogari dhe nuk ka më kohë për vepra. Ndaj përgatisni për nesër atë që shpresoni të arrini nga Zoti juaj. Thot i lartësuari: "Fe men ya'mal mithqala dharratin khayran yara, wa men ya'mal mithqala dharratin sharran yara." Andaj, kush vepron një të mirë sa grimca do ta shohë atë, pra ditën e llogarisë, dhe do t'i arrish problemin e saj, dhe kush vepron një të keq sa grimca do ta shohë dhe do të arrish problemin e saj. Dhe thot i lartësuari: "Wa man yuqa shuha nafsihi fa ulaika humul muflihun." Ai që ruhet nga kooperacia e vetes së tij, të tillët janë ata të shpëtuarit. Allahu na bëf neve dhe juve prej tyre. O robërt Allahut, tregoni mëshirë dhe butësi ndaj të varfërve dhe nevojtarëve, në veçanti në ditët e bajrameve. Jepuni sadaka dhe lëmosh atyre bollshëm dhe dhurata, po ashtu dhe fëmijëve dhe familjarëve tuaj, por pa shpërdorim, pa teprim dhe pa kooperaci. Dijeni o robërt Allahut se fjala e mirë është sadaka. Kush vjen me një të keqe do të ketë një të barabartë me të, ndërsa e mira shpërblet me 10 fish deri në 700 fish. Thot i lartësuari: "Wallahu yudha'ifu liman yasha wallahu wasi'un 'alim." Dhe Allahu ja shumëfishon shpërblimin atij që dëshiron. Allahu është i gjerë dhe i gjithdijshëm. Dijeni o robët Allahu se i fituari është ai që i përmbajt bindjes ndaj Allahut të madhruar, ndërsa i humburi, i shkatëruar dhe i falimentuari është ai që vazhdon në mosbindje ndaj Tij. Thot i lartësuari: "Wala takunu kellati naqadat ghazlaha min ba'di quwwatin ankatha." Thot dhe mos u bëni si ajo që e prish endjen e saj pasi e ka tjera të fortë, duke bërë atë cop. Pra mos i prishni veprat dhe shpërblimet e këtyre adhurimeve të begata që keni bërë në këtë muaj të begat, prej agjirimit të ditës, namazit, natës, leximit të Kuranit dhe sadakave. Ruajuni o robët Allahut nga vrasja e njeriu të pafajshëm që Allah e ka ndaluar. Ruajuni nga padrejësia dhe zullumi ndaj njerëzve, nga imoraliteti, nga kamata, nga ngrënia e pasurisë së jetimëve, nga ngrënia e pasurisë së njëri tjetrit me padrejësi dhe paraqitja e saj te gjykatësi për ta marrë atë padrejësisht. Ruani nga alkooli, i cili është nëna e të gjitha të këqijave dhe gjunave. Ruani nga çdo gjë që të de, sepse edhe pak prej saj është haram. Robët Allahut, ruani nga mos respektimi dhe braktisja e prindërve, nga shkëputja e lidhjeve farevisnore, ruani nga shkelja e fjalës së dhënë, nga dëshmia e rreme dhe padrejësia në gjykim, ruani së tepërmi nga përgojimi, bartja e fjalëve, nga gënjeshtra dhe nga çdo moral i keq. Ruajuni nga mendje madhësia, mburja,
tallja me njerëzit dhe mendimi i keq dhe akuzimi të pafajshme me të padrejtë, ruani nga prishja e sadakave me përmendje, ja përmend të varfrit dhe e lëndon atë, dhe shtoni dhe shumëfishoni përmendjen e Allahut subhanahu wa taala natën dhe ditën, pra dhikrin e Allahut, e cila është vepra me dashur tek Allahu subhanahu wa taala. Ulni shikimet, frenoni zemrimin dhe mbledhni për hir të Allahut dhe mbështeteni të vërtetën. Kapuni fort pas veprave të mira, kapuni fort pas Kuranit dhe Sunetit, ndihmoni të pikëlluarin, për kranit të shtypurin, mëshironi dhe ndihmoni të sprovuarin, jepini afat boshliut në vështirësi dhe këshilloni të gjithë muslimanët, pra mos jini kopras në këshillimin e muslimanëve. Thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, la yadkhulul jannata qati', nuk do të hyjë në xhenet ai që i ndërpret marrëdhëniet dhe lidhjet farefisnore. Dhe sot është dita më e mirë për vizitimin e familjarëve dhe në veçanti ata që e kanë ndërprer pra lidhjen dhe marrëdhënien me ty. Jiti i pari shkosh ta vizitosh dhe ta urosh për gëzuar Bajramin. Po ashtu ka thënë pejgamberi selam, el-kaba'ir al-ishraku billah wa huquq al-walidain wa qatlu an-nafsi wa al-yamin al-ghamus. Ka thënë pejgamberi selam në këtë porosi, gjunahet e mëdha janë shirku ndaj Allahut, mos respektimi i prindërve, vrasja e shpirtit pra njeriu të pafajshëm dhe betimi i rrem që të zhyt në gjuna. Po ashtu pejgamberi selam ka thënë hadithin tjetër, man yadman li ma bayna lihyehi wa ma bayna rijlayhi adman lahu al-janna. Ai që më garanton atë që ka gjendet mes dy nofllave të tij dhe atë që gjendet mes dy këmbëve të tij, unë i garantoj xhenetin. Po ashtu ka thënë pejgamberi selam hadithin tjetër të saktë, la tudhir ash-shamatata li akhika fayarhamuhu Allah wa yabtalika ant. Ka thënë alayhi salatu wasalam, mos u gëzo për fatkeqësinë e vllajit tënd, për sprovën që i ka rënë vllajit tënd, sepse Allahu mund ta mëshirojë atë dhe të sprovojë ty me ditë sprovë. Por se bëj dua në sprovuarit dhe bëj dua që Allahu t'ia lehtësojë atë sprovë dhe që të ruaj ty nga ajo. Aqulu hadha al-qawl wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. I them këto fjalë të shkurtra dhe kërkoj falje nga Allahu për vete dhe për ju. Kërkoni falje që ai t'u fal, vërtet ai është falsi dhe mëshiruesi i madh. Alhamdulillah alladhi hadana li hadha wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala khayri khalqillah nabiyina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahabatihi wa man wallahu bi ihsan ila yawmiddin. Wa ba'd. Të gjitha falënderimet takojnë Allahut që na udhëzoi në këtë fetë të përsosur dhe na udhëzoi në iman dhe na udhëzoi që të agjërojmë muajin e Ramazanit dhe të falemi natën. Dhe nuk do të ishim të udhëzuar sikur mos na kishte udhëzuar Allahu subhanahu wa taala. Lëvdata e shumë të shpëtimi i madh i Allahut, qofshin mbi krijesën më fisnike dhe më të mirë dhe më të përsosur të Allahut, Muhamedit të birin e Abdullahut, mbi familjen e tij, shokët e tij dhe ata që ndjekin atë me mirësi deri në ditën e llogarisë. Rob të Allahut ka nxjerrë Imam Muslimi prej hadithit të Abu Ayyub al-Ansarit radhiyallahu ta'ala anhu se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë, men sama Ramadan thumma atba'ahu sittan min Shawwal kana ka siyam ad-dahr. Ka thënë pejgamberi sallam, kush e agjeron Ramazanin dhe pastaj e pason atë me 6 ditë nga muaji Shawwal, pra 6 ditë agjërimi, është sikur të ketë agjëruar gjithë vitin. Kjo sepse mirësia shpërblehet me 10 fish. Agjërimi i Ramazanit është agjërimi 10 muajve, ndërsa 6 ditët janë sa për 2 muaj. Dhe kështu sikur ka agjëruar gjithë vitin, pra gjithë viti yt është agjërim. Dhe pejgamberi selam çfarë thotë? Kur agjëron të hënën dhe të njëjtën, thotë janë 2 ditë në cilat ngrihen veprat tek Zoti i botrave dhe dëshiroj që veprat e mia të ngrihen tek Allahu tek jam agjërueshëm. Allahu na lehtësoft siç agjëruam Ramazanin, pra të vazhdojmë të agjërojmë edhe nafilet gjatë gjithë vitit. Këto 6 ditë Ramazanit dhe robët Allahut janë si sunetet e rregullta ka shi namazit farz. Ato plotësojnë mangësitë dhe të metat që mund të kenë ndodhur gjatë obligimit, pra farzit Ramazanit, dhe plotësojnë mangësitë në agjërim me lejen e Allahut të lartësuar. Po ashtu, dhe robët Allahut për përkujtim, në fund të Ramazanit nxirret sadakaja e fitrit. Edhe ajo është një lloj kompletimi dhe pastrimi dhe vlerësimi për agjëruesin, siç ka ardhur në hadithin e saktë që përcillet nga Ibn Abbas radhiyallahu anhu, i cili ka thënë, faradha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam
صدقة الفطر أو زكاة الفطر طهرة للصائم من اللغو والرفث وطعمة للمساكين، فمن أداها قبل الصلاة فهي زكاة مقبولة، ومن أداها بعد الصلاة فهي صدقة من الصدقات. Thot Ibn Abbasi, Allah që të kënaqë prej të birit e tjadit, e ka bërë obligimi të dërguari Allahut sallallahu alaihi wasallam sadakan e fitrit si pastrim për agjëruesin nga fjalët e kota dhe fjalët e veprat e pahishme, dhe si ushqim për të varfrit, pra ushqim, nxjerrjet ushqim dhe jo vlerë monetare. Kush e jep atë para namazit të Bajramit, ajo është zakat i pranuar, ndërsa kush e jep atë pas namazit, ajo është vetëm një sadaka prej sadakave për cilën Abu Daudi. Së fundmi, e lusë Allahun të na e pranoj prej nesh Ramazanin dhe namazin e natës, dhe t'i bëj ato si i qerta për fytyrën e tij fisnike dhe të barandojmë to peshore ditën e Llogaris. O Allah, na bëj të arrim Ramazanin për shumë vite të tjera, dhe na bëj prej atyre që agjërojnë atë dhe falin natën me besim dhe duke shpresuar shpërblimin tënd o Zot i botëve. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Thot i lartësuar i librit e tij fisnik, me të vërtetë Allahu dhe engjëjt pra melekët e tij dërgojnë salavate mbi pejgamberin, pra lexojnë atë së shumti. O ju që keni besuar, dërgoni salavate mbi të dhe përshëndeteni me selame të shumta. Allahumma salli ala Muhammedin wa ala ali Muhammed kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik lahumma ala Muhammedin wa ala ali Muhammed كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا تقبل منا الصيام والقيام وتلاوة القرآن، وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعنا معهم يا رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك.